Reshjet e dendura të shiut të cilat përfshin territorin e Durrësit dhe jo vetëm, sollën përmbytje dhe vërshim të ujit në disa nga katet e para të banesave. Rreth 20 familje në zonën e njohur si Nishtulla gjenden nën pushtetin e ujit. Oborret e shtëpive të tej mbushura me ujë, por edhe katet e para të këtyre shtëpive kanë vënë në vështirësi banorët e zonës, të cilët apelojnë për ndihmë. Plot me ujë është rrugica, bëna shtëpinë plot. Jo vetëm unë, por të lagja këtu me ujë, me shtëpi plot me ujë. Kanali luktesh më faja e shku shkoni vet, edhi poma dhe mund gjojë mund zafikzen një 5 minuta kesin e ikën, a dhe i përshën e jyri bëndë e shesh me ujë plot. Po të vane, tapeta këto që janë, janë preku gjithve. Jo të mua, gjithë lagjes janë preku. Sa familja mund të janë? Janë si lagje kompletu. Ka ujë në banesën tuaj? Ka, kati parë është gati 10 cm, 15 cm ujë është. Keni të rritur dikë për ndihmë që të largoj ujë? Jo, dhe tani jo. Ku janë pjesëtarët e tjerë të familjes tuaj? Po, pjesëtarët e familjes janë kanë fëmijë në shtëpi, mrena. Ishin në shkollë këtu nga shkolla, edhe tani janë mrena në shtëpi, kam mjull mrena. Ja, unë të heq ujin me kova. S'kemi që të bëjmë tjetër, se po se erdi njëri me heqë edhe ne u mytu. U rritë, u ngretë, u rruga, shisi po mytemi. Zona e Nishtullës në lagje numër 14, përmbytet vazhdimisht si pasojë mungesës së kanalizimeve. Jo se era shumë shi sot e kësot e sot hajde, po gjithmonë kjo që ka problem. Shku shtua kjo rrugë, ne po vajmë shumë. Po është e mytu një gjysë metre ujë, 100 metra ajrore nuk është ma dhe është tubacionet e mdojnë a kash si e mërë e shokë. A keni lajkuar dikë zotëri për t'ju ardhur në ndim, për të larguar ujë nga katet e para të banesave? Shqyrë që e erë t'ju vetë. Po thuaj se e gjithë lagja nr. 14 gjatë ditës së sotme ka qenë pushtuar nga ujë në të katërta anët e saj.